Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Elhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin me ju. Falënderimet tona janë për Allahun fuqiplotë, ndërsa përshëndetjet janë për zotërinë e njerëzimit, për Muhamedin, familjen, shokët dhe të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në amshim. Të gjithë ne duam të ndryshojmë. Në ndejet tona, në takimet tona, në muhabetet tona, jo rrallë e debatojmë këtë çështje për shkak të rëndësisë së madhe, apo edhe për shkak se sot dinamika e jetës na ka imponuar një formë të ndryshme të organizimit shoqëror, një formë që ndoshta edhe nuk na shkon shtati, prandaj ndihemi keq prej këtyre ndryshimeve të shpejta dhe të shumta, kështu që jo rrallë diskutojmë se çfarë mund të bëjmë në mënyrë që ato vlerat ose ato traditat e bukura ose ato sjelljet që kanë qenë në mesin tonë dhe për të cilat ne jemi përmendur për të mirë, t'i kthejmë sërish. Ne sot, të nderuar teleshikues, para jush do të ofrojmë disa këshilla të cilat janë të rëndësishme sa i përket ndryshimit shoqëror. Ngase, siç mund edhe ta vrejmë, ky ndryshimi që ne nuk po e pëlqejmë fare, nuk ka lënë shtresë të shoqërisë pa e prekur. Prandaj, ne këshillat që do t'i ofrojmë sot dhe të cilat janë të një asketi, Hakim Tirmidhiut, janë të atilla që sikur bëjnë një lloj edukimi të shoqërisë shtresë pas shtrese. Pra, prekin pothuajse çdo shtresë të shoqërisë, prandaj edhe janë të rëndësishme. Siç përmendet, Hakim Tirmidhiu ka thënë kësisoj: Ndryshimi ose përmirësimi i pesë grupeve të njerëzve është në pesë gjëra. Fëmija ndryshon në mejtep. I riu ndryshon me dije. Plaku ndryshon duke qëndruar në xhami. Gruaja ndryshon duke qëndruar në shtëpi dhe keqbërësi ndryshon, përmirësohet duke qëndruar në burg. Pra, janë pesë kategori të shoqërisë, janë pesë shtresa të shoqërisë, të cilat kanë nevojë që të ndryshojnë. Dhe ndryshimi sipas kësaj që ka përmendur ky asket është në këto gjëra të cilat ne me lejen e Allahut tebareke ue teala do të mundohemi që t'i shpjegojmë njërën pas tjetrës. Të nderuar vëllezër, Ndryshimi i parë ose shtresa e parë që Hakim Tirmidhiu ka përmendur që duhet të të ndryshojë, të përmirësohet, është shtresa më e ndjeshme do të thosha e shoqërisë. Janë fëmijët të cilët ende nuk kanë arritur moshën madje edhe për të shkuar në në shkollë fillore. Hakim Tirmidhiu ka porositur që ne këtë shtresë të shoqërisë ta edukojmë, ta ndryshojmë, duke i dërguar në mejtep. Para se të shpjegojmë rëndësinë e mejtepit, dhe kam përzgjedhur këtë term për shkak se është edhe i njohur në mesin e popullit dhe para se të shpjegoj se çfarë në të vërtetë nënkupton mejtepi, çfarë lloj institucioni ka qenë ose i cilit nivel ka qenë, fillimisht do doja të nderuar vëllezër dhe motra, t'ju kujtoj për përgjegjësinë e madhe që ne kemi si prindër për t'i edukuar fëmijët tanë. Edhe në Kur'anin famëmadh dhe edhe në hadithet e Muhamedit alejhi salatu vesselam, ne gjejmë udhëzime shumë të çmuara dhe të vyeshme, të cilat na udhëzojnë që Ne t'i edukojmë fëmijët tanë ashtu siç është më së miri. Allahu në Kur'anin famëmadh, në kaptinën Tahrim ka thënë: Ja ejuhel-ledhine amenu ku anfusekum wa ahlikum nara. O ju që keni besuar, ruajeni veten tuaj dhe familjet tuaja nga zjarri i xhehenemit. Siç kanë përmendur dijetarët, Ruajtja bëhet duke i edukuar. Pra në qoftë se ne i edukojmë fëmijët tanë, në qoftë se ne merremi me fëmijët tanë, Atëherë i bie që ne i kemi ruajtur nga zjarri i xhehenemit. Pra, roli i prindit nuk është thjesht në sigurimin e gjërave materiale, në sigurimin e rrobave, ushqimit, në sigurimin e këtyre gjërave që Ndonjëherë, fatkeqësisht ne mendojmë se është i vetmi detyrim që kemi karshi tyre. Jo, roli i prindit, madje primar, është që t'i edukojë ata. Në hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam, ne mësojmë për rolin orientues të prindit sa i përket fëmijës. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë secili fëmijë që lind, lind në natyrshmërinë e pastër, pra lind pa ndikime nga jashtë, ka mundësi që t'i përgjigjet të vërtetës nga vetë natyra e tij. Mirëpo janë prindrit ata që më pas e bëjnë hebre, e bëjnë të krishterë ose e bëjnë zjarrputist. Pra, Ata që e kanalizojnë jetën shpirtërore të një fëmije janë pikërisht prindërit. Dhe nëse prindërit nuk janë në rrugën e drejtë, kjo nënkupton se ata do ta drejtojnë, do ta orientojnë fëmijën kah ajo që është e gabuar. Prandaj është thirrje, është mësim që nxirret nga kjo porosi profetike që ne t'i edukojmë fëmijët tanë T'i edukojmë në frymën e mirëfilltë, sepse roli ynë është jo thjesht rol kujdestar, jo thjesht në sigurimin e gjërave materiale, por edhe në orientimin e tyre shpirtëror dhe vleror. Për këtë arsye, Ne gjejmë veçmas tek brezat e parë një përkushtim të jashtëzakonshëm dhe Zoti e di mbase pikërisht edhe në bazë të këtij përkushtimi që prindërit kanë pasur për fëmijët e tyre, ne kemi në tre shekujt e parë aq shumë dijetarë të mëdhenj, dijetarë të cilët kanë vënë themelet e shkencave dhe jo vetëm dijetarë që kanë vënë themele edhe të qytetërimit dhe dhe civilizimit. Prandaj në porosinë e Hakim Tirmidhiut ne gjejmë këtë këshillën që këtë udhëzimin, këtë rekomandimin që ne t'i dërgojmë fëmijët në mejtep. Mejtepi ka qenë një institucion që, siç përmendet në burime të ndryshme, daton që nga koha e Omerit radiallahu anhu. Ka qenë një institucion të cilin kanë shkuar fëmijët e vegjël. Mund të quhet institucion parashkollor ose fillor i ulët. Pra, ka qenë fillimi në të cilin Fëmijët nuk janë ngarkuar me detyra të shumta, nuk janë ngarkuar me lëndë të shumta, nuk janë ngarkuar me materiale të shumta, ka qenë cikli në të cilin ata kanë mësuar edukatën, kanë mësuar sjelljet, madje ato porositë që ne i gjejmë tek të parët që së pari edukatën e pastaj shkencën, janë të materializuara pikërisht në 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 këtë qasje, në këtë praktikë që ka qenë edhe shoqërore edhe institucionale. Pra Mejtepi ka qenë vendi në të cilin fëmijët kanë mësuar Kur'anin famëmadh, kanë mësuar etikën, kanë mësuar sjelljet. Mejtepi ka qenë një vend që ë është fokusuar tek formimi shpirtëror i fëmijëve. Për shkak të ndikimit që ka pasur, Mejtepi është mbikëqyrur drejtpërdrejt nga shteti. Pra, nuk ka qenë një institucion që nuk është marrë në konsideratë nga shteti përkundrazi, ka pasur disa kushte tejet interesante. E para, është kërkuar që Mejtepi të jetë në një vend të frekuentuar ku mund të përcillet puna e mësuesit. E dyta, jo çdokush ka pasur mundësinë që ta ushtrojë këtë detyrë të mësuesit, të edukatorit. Është dashur që të jetë i dalluar veçmas për vlera ngase në këtë nivel të edukimit fëmijët kanë marrë edebin, kanë marrë edukatën, kanë marrë etikën dhe jo shkencën. Prandaj është kërkuar që edukatori të jetë i dalluar për për vlera. Shteti ka pasur një zyrtar që është quajtur muhasib, i cili. e ka mbikëqyrur punën e këtyre institucioneve, në mënyrë që veçmas të mos lejojë që edukatori t'i rrahë nxënësit apo të ushtrojë të ushtrojë dhunë ndaj tyre. E veçantë e këtyre institucioneve ka qenë se ato janë ofruar për të gjitha shtresat. Ka pasur institucione parashkollore ku kanë mësuar fëmijët që ndoshta kanë qenë prindërit e tyre mirë materialisht. Mirëpo, edhe ata fëmijë që nuk kanë familjet e tyre nuk kanë gëzuar të mira materiale, kanë pasur të drejtën që të vijojnë mësimet në këto institucione, veçmas ata që kanë qenë jetim, për shkak se obligimet e tyre janë mbuluar drejtpërdrejt nga nga shteti. Aq shumë i kanë kushtuar rëndësi kësaj forme të edukimit, saqë dijetarët siç përmendëm më parë, kanë kushtëzuar që edukatori të jetë një njeri i dalluar për vlera, një njeri që meriton të jetë pasqyrë edukative për nxënësit që do të shkojnë tek ai. Prandaj ne gjejmë për shembull Muxhahidin, gjejmë po kështu edhe Mekhulin, të cilët kanë thënë, në qoftë se një edukator nuk tregohet i drejtë me secilin prej nxënësve që e ka në mejtepin e tij, atëherë ai para Allahut do të del si zullumqar. Pra, nuk do të jetë i drejtë, do të jetë prej atyre që do të kenë dënim tek Allahu tebareke ve teala, ngase nuk është treguar i drejtë me me fëmijët. Këshilla e dytë të cilën Hakim Tirmidhiu e ofron për ndryshim, ka të bëjë me një kategori tjetër të shoqërisë, me rininë, që siç e dini, rinia ka një rëndësi tejet të, të madhe. Jo rastësisht në të gjitha shoqëritë dhe përgjatë gjithë historisë, rinisë i është kushtuar rëndësi e madhe ngase janë ata që janë pikërisht bartës të proceseve do thosha më të rëndësishme historike. Janë ata që iu prinë revolucioneve të ndryshme, janë ata që bartin bartin proceset ndoshta më me rëndësi për për pavarësimin e një vendi dhe një shteti. Prandaj i është kushtuar rëndësi tejet e madhe. Dhe pikërisht që kjo shtresë e shoqërisë të jetë e formuar ashtu siç duhet, Hakim Tirmidhiu porosit që këta t'i kushtohen t'i kushtojnë edhe kohë më të madhe dijes. Ngase nëpërmjet dijes ata arrijnë që të kenë formimin e duhur, arrijnë që proceset të cilat i kanë barrë në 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 shpinën e tyre t'i përcjellin me përgjegjësinë dhe amanetin më të madh të mundshëm. Prandaj të nderuar vëllezër, në qoftë se ne e lexojmë Kur'anin dhe i lexojmë hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam, do të gjejmë se sa rëndësi e madhe i është kushtuar pikërisht rinisë. Sa rëndësi e madhe i është kushtuar formimit të tyre shpirtëror dhe dhe vleror. Allahu tebareke ve teala e ka përmendur babanë e pejgamberëve Ibrahimin alayhi salam, i cili si i ri ka shkuar dhe ka demantuar, ka zhvlerësuar besimin në idhuj. Sigurisht se e keni dëgjuar rrëfimin e tij, rrëfimin kuranor, se si ai ka shkuar dhe i ka thyer idhujt, putat, ato statujat e bëra nga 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 guri ose druri, i ka thyer njërën pas tjetrës. Dhe kur kanë pyetur se kush mund ta ketë bërë këtë, është thënë që e kanë dëgjuar një djalosh. Pra Ibrahimi alayhis salam është përshkruar si një djalosh, mu ashtu siç ka thënë Allahu në Kur'an, Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, ne e kemi dëgjuar një djalosh i cili ka folur për statujat dhe emri i të cilit është Ibrahim. Pra Ibrahimi alayhis salam ka qenë i ri dhe me atë forcën shpirtërore dhe fizike që ka pasur, me elanin, me vullnetin, me dëshirën e zjarrtë prej një besimtari që vetëm Allahu të adhurohet, ai ka shkuar dhe i ka thyer këta idhuj. pa pasur frikë ndëshkimin ose pasojat që mund ta godasin. Kështu Allahu xhelle ue ala edhe në vende tjera na përmend na sjell rininë si një grup shoqëror, të cilët janë të gatshëm për të sakrifikuar, të cilët kanë lënë pas vete heroizma të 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 mëdhenj, heroizma madhështor, të cilët edhe sot e kësaj dite vazhdojnë që të jenë model dhe shembuj për besimtarët. Për shembull, Allahu në kaptinën Kehf, kaptina e shpellës, përmend një grup të besimtarëve që kanë shkuar dhe janë strehuar në shpellë. Dhe pikërisht nga kjo ngjarje, nga ky strehim i tyre, edhe është emërtuar kaptina. Ka thënë Allahu, Innehum fitjetun Amanu bi Rabbihim wa zidnahum huda. Ata janë djelmosha, janë të rinj, që e kanë besuar Allahun dhe ne ua kemi shtuar besimin dhe i kemi përforcuar në udhëzim. Pra kanë qenë djem të rinj që për besimin e tyre në Allahun xhelle ue ala janë larguar nga familjet, janë larguar nga shtëpitë dhe Allahu xhelle ue ala në këmbim si shpërblim për atë që kanë bërë e ka përjetësuar rrëfimin e tyre, e ka përjetësuar tregimin e tyre dhe deri në ditën e llogarisë i ka sjellë si shembuj, si modele për besimtarët të cilët duan ta ruajnë besimin e tyre me çdo me çdo kusht. Po kështu Allahu tebareke ve teala për Jahjan alejhi selam, për pejgamberin e tij, pejgamberin Jahja ka thënë: "Wa ataynahu al-hukma sabiyya." Ne ia dhamë urtësinë, duke qenë ende i ri. Pra, pejgamberi i Zotit ka qenë i ri, Muhamedi alejhi salatu vesselam në moshë të re, në moshën 40 vjeçare, Isai alejhi selam po kështu në moshë të re dhe e, kjo ka bërë që Ibn Abbasi, Allahu qoftë i kënaqur me të dhe babanë e tij, të thotë se Allahu nuk i ka dhënë dije një robi vetëm se duke qenë i ri, sepse i tërë hajri është në rini. Pra, rinia duhet të edukohet në mënyrë që këto proceset historike të cilat i bartin, këto sakrificat që i ofrojnë, të jenë ashtu siç kërkohet nga Allahu tebareke ve teala. Prandaj edukimi i tyre është i domosdoshëm. Në qoftë se rinia nuk edukohen, atëherë mund që Allahu na ruajt potencialin, energjinë, vullnetin që e kanë ta kanalizojnë në harame dhe jo në halal dhe nga këtu ne gjejmë Muhammedin alayhi salatu wassalam i cili kur përmend shtatë grupet e besimtarëve që në ditën e llogarisë do të jenë të dalluar prej tjerëve, do të jenë nën hijen e arshit të Allahut xhelle ve ala, Përmend edhe një i ri zemra e të cilit ka qenë e lidhur me xhami. Pra një i ri që e ka kërkuar dijen fetare, një i ri që është lidhur me Allahun, një i ri që ia ka dedikuar veten e tij Allahut tebareke ve teala. Prandaj nderuar vëllezër, ne kemi nevojë që rininë ta edukojmë me dije sepse ndryshimi i tyre pozitiv ndodh vetëm në bazë të dijes së dobishme. Ne po bëjmë një pauzë të shkurtër këtu për t'u rikthyer sërish me lejen e Zotit me këshillat e Hakim Tirmidhiut, qëndroni me ne. Ja u kthyem sërish me lejen e Allahut tebareke ve teala për të vazhduar me shpjegimin e këshillave të Hakim Tirmidhiut. Shtresa e tretë ose kategoria e tretë të cilën Hakim Tirmidhiu na porosit që ta ndryshojmë është kategoria e të vjetërve dhe për ndryshimin e tyre pozitiv ai përmend xhaminë. Pra, xhamia është një vend në të cilin kjo moshë ose kjo shtresë e shoqërisë të them më mirë arrin që të ndryshojë pozitivisht dhe arrin që ta ta rigjejë veten e tij. Është interesante se në në tekste fetare, e veçmas në hadithe, ne gjejmë disa trajtesa të veçanta sa i përket kësaj shtrese. Po flas këtu në aspektin e vlerave. Një i moshuar, i cili ka bërë 60 vite jetë. nuk justifikohet dhe nuk arsyetohet për veprimet e pahijshme që mund t'i bëjë. Dhe pikërisht për shkak se e ka moshën, e ka përvojën, nuk i ka ato motivet që mund t'i ketë një i ri, veçmas sa i përket çështjes së epshit, gabimet e tij ndonjëherë trajtohen më ashpër se sa që trajtohet gabimi i një të riu. Për shembull, mëkati i, i kurvërisë është mëkat në gjitha rastet i rëndë. Mirëpo, në rastet e një të moshuari i cili nuk ka motivet që ka një i ri, atëherë mëkati i tij konsiderohet trajtohet edhe më ashpër dhe dënimi do të jetë edhe edhe më i madh për të. Prandaj xhamia është vendi në të cilin një i moshuar arrin që ta gjejë veten e tij, arrin që ta gjejë rrugën e drejtë, arrin që thjesht të të, të përmirësohet. Ë nëse nëse ne i referohemi teksteve kuranore dhe teksteve profetike, arsye pse duhet qëndruar në xhami dhe përse xhamia është vendi në cilin një i ri, një i vjetër më falni ndryshon, është për shkak të edukimit që ndodh brenda brenda xhamisë. Allahu ka thënë kësisoj: Fi bujutin edhina Allahu en turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Në xhamitë që janë ngritur me urdhrin e Allahut dhe në të cilat përmendet emri i Tij. Ata e madhërojnë Allahun në mëngjes dhe mbrëmje. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bej'un an dhikrillah. Janë burra të cilët Tregtia dhe shitblerja nuk mund t'i largojë nga përmendja e Zotit, wa iqamis sala wa ita'iz zeka, falja e namazit dhe dhënia e zekatit. Pra xhamia është vendi në të cilin njeriut i kujtohet se përmendja e Zotit është absolutisht mbi çdo gjë tjetër. Është vendi në të cilin i përkujtohet se namazi dhe zekati janë parësore dhe se asgjë nga këto gjërat materiale, qoftë tregti, qoftë shitblerje, nuk duhet që ta bëjë atë të largohet nga feja e Allahut tebareke ve teala. Jekhafune jeumen Tetekallabu fihi l-kulubu wal-absar, Në xhami, besimtarët mësojnë për frikën për një ditë në të cilën do të dalin për të dhënë llogari para Allahut tebareke ve teala. Pra, në Kur'an është përshkruar Ditë në të cilën zemrat dhe shiqimet do të jenë të shqetësuara. Pra është dita e llogarisë. Prandaj ne në xhami mësojmë për përmendjen e Allahut xhelle ue ala, mësojmë për namazin që është detyrimi më i madh menjëherë pas pas shahadetit, mësojmë për zekatin që është shtyllë prej shtyllave të fesë dhe arrijmë që personalitetin ta ndërtojmë në atë formë që absolutisht përveç Allahut Ne nuk e kemi frikë askënd. Prandaj porositet që edhe i riu, edhe i vjetri të qëndrojnë në xhami pikërisht për shkak të, nëse mund ta quaj, kësaj gdhendje morale që bëhet në në xhami. Qëndrimi në xhami bën që besimtarët të jenë të pastër, të jenë të pastër shpirtërisht. Allahu ka thënë kësisoj, le mesxhidun ussise ale takua min awali jeumin, ehakku en tekume fih. Xhamia që është ngritur mbi themelet e devotshmërisë që nga dita e parë, është më meritore që ti të qëndrosh në të. Fihi rixhalun Juhibbune en jetetahharu, wallahu juhibbu el-mutahhirin, Në xhami janë burra të cilët duan që të pastrohen dhe Allahu i do të pastrit. Pra në xhami krahas atyre mësimeve fetare që marrim për dhikrin, për namazin, për zekatin, ne gjejmë edhe burra të cilët dallojnë nga të tjerët absolutisht. Ata që janë të lidhur me Allahun xhelle ue ala, ata janë të veçantë, janë të pastër në çdo aspekt. Ata janë që kanë fituar dashurinë e Allahut tebareke ve teala. Prandaj edhe edhe ë frekuentimi i xhamive, ë shkuarja në xhami ë jo rastësisht është llogaritur si tregues i besimit. Ai që shkon në xhami, ai që ë i fal namazet në xhami, ai që përkujdeset për xhamitë që i mirëmban xhamitë, ai në fakt është prej atyre që e besojnë Allahun tebareke ve teala, siç ka thënë Allahu në Kur'an, Innama ya'muru mesajid Allahi men amana billahi wal yawmil akhir, vërtet Ai që përkujdeset për xhamitë e Allahut, ai që shkon, i viziton, i ndërton, i mirëmban ato, është ai që e beson Allahun, ai që e beson Ditën e Llogarisë, ai që e fal namazin, e jep zekatin, wa lam yakhsha illa Allah, dhe që absolutisht askënd përveç Allahut tebareke ve teala nuk e ka frikë. Prandaj në xhami të nderuar vëllezër, Ne mësojmë edhe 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 për këtë formim tonin shpirtëror dhe dhe edukativ. Xhamia ka një rëndësi të veçantë për të vjetrit, edhe për faktin se në të mund të kenë edhe përfitime shëndetësore. Është përmendur që përsëritja e kaptinave kuranore ndikon që sëmundja e harresës të jetë të mos jetë ndoshta fare e pranishme tek tek një njeri. Po kështu edhe lëvizjet të cilat i bën gjatë namazit. Edhe pse nuk janë synim kryesor i namazit, ato janë përfitime shtesë që një besimtar i merr nga namazi dhe që për një të moshuar kanë një rëndësi tejet të veçantë. Të nderuar vëllezër, shkojmë tutje me këshillën që ka dhënë Hakim Tirmidhiu, me këshillën e radhës dhe në cilën neve na udhëzohemi, neve na japen instruksione që për të bërë ndryshimin e gjinisë femërore, do thosha të pjesës më të ndjeshme të shoqërisë, Atëherë udhëzimi është që gruaja duhet të qëndrojë në shtëpi. E kam të qartë dhe e kam parasysh që në momentin që e kam thënë këtë fjalë, dikujt mund t'i shkojë ndërmend se kinse feja po e shtypka femrën, kinse feja po i shkelka të drejtat e femrës, kinse feja nuk i pohon, nuk i konfirmon të drejtat e femrës, gjë që nuk ka të bëjë absolutisht as me Islamin dhe as me të vërtetën. Është e tepërt të përsëritet këtu ajo që ndoshta e kemi thënë ne, e kanë thënë edhe të tjerët se Islami ka meritat për ndryshimet nismëtare që janë bërë sa i përket respektimit të femrës. Prandaj nuk ka njeri në këtë botë që mund t'i referohet Islamit për për të argumentuar se kinse Islami e shtyp dhe e shkel të drejtën e femrës. Absolutisht jo. Nëse, sa për ilustrim, Islami ka konsideruar që njeriu që meriton absolutisht respektin primar dhe prioritar është femra, është nëna. Madje e meriton karshi babait, e meriton trefishin e respektit të tij. Prandaj thuhet se Islami e, e kufizon femrën, i shtyp të drejtat e saja, është injorancë e llojit të vet. Ajo që Islami kërkon është që femra të ruhet, ngase mendoj që sot në kohën tonë nuk ka nevojë të argumentohet se sa shumë i ekspozohet femra ngacmimeve seksuale. Para disa ditësh lexoja për një statistikë interesante që në një prej universiteteve, ndoshta edhe edhe të njohura, 90% e femrave i ekspozohen ngacmimit seksual. 90% dhe kjo është shifër tejet shqetësuese për faktin se bëhet fjalë për. për diçka që ndoshta mund të ketë pasoja në të ardhmen e afërt, pasoja tejet të mëdha. Prandaj fakti që Islami ngase kjo që ka thënë Hakim Tirmidhiu në të vërtetë është këshillë kuranore. Fakti që feja kërkon që femra të qëndrojë në shtëpi është thjesht për ta ruajtur nderin e saj. Allahu ka thënë në Kur'an: "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula." Qëndroni në shtëpitë tuaja dhe mos dilni dhe mos u zbuloni dhe mos tregoni stolitë, zbukurimet tuaja, ashtu siç kanë bërë gratë e periudhës injorante. Pra, nga femra kërkohet që ta ketë dinjitetin e saj, ta ketë personalitetin e saj, të kujdeset për vlerat e saj, duke qëndruar në shtëpi, ajo thjesht e ruan nderin e saj, ndryshe nuk është se feja e mbyll atë, e burgos atë, ngase Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë për shembull për namazin, mos i pengoni gratë nga shkuarja në xhami. Ka të drejtën e saj që të shkojë dhe dhe të falet në xhami. Ka të drejtën e saj për çdo nevojë elementare, për çdo nevojë të arsyeshme të del nga shtëpia. Thjesht qëndrimi i saj në shtëpi është këshillë që ajo të jetë më e mbrojtur. Gruaja ka vlerë, gruaja është e çmuar, prandaj këshilla që ajo të qëndrojë në shtëpi është thjesht që vlera e saj të mos bie dhe ajo të vazhdojë që të jetë të jetë e e çmuar. Këshilla e fundit që Hakim Tirmidhiu ka përmendur ka të bëjë me një kategori të shoqërisë, e cila ka ekzistuar gjithmonë dhe do të ekzistojë. Është fjala për ata që shkelin ligjin, ata që bëjnë shkelje të qëllimshme, ata që janë keqbërës, që janë gabimtarë. Sigurisht se këshilla që ka dhënë Hakimi, që kjo kategori të përmirësohet duke qëndruar në burg, pra duke u ndëshkuar për veprimet që kanë bërë, e ka rëndësinë e saj, edhe nga perspektiva fetare. Do doja t'ju kujtoj të nderuar vëllezër që Islami si fe, ndonëse fokusohet tek edukimi i brendshëm, tek ndërgjegjësimi, megjithatë ligjin e ka prioritet. Madje Allahu e ka quajtur jetë, wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Në aplikimin e ligjeve ju keni jetë. Pra aplikimi i ligjit e veçmas i ndëshkimeve është jetë. Është jetë dhe ne për këtë arsye në tekste të shumta fetare gjejmë gjejmë përmendjen e masave ndëshkuese për gabime dhe për gjynahe të ndryshme. Dhe këto e kanë e kanë rëndësinë e vet. Pra jo vetëm ndëshkimi në botën tjetër, jo vetëm ndëshkimi në xhehenem, mirëpo edhe përmendja e ndëshkimeve përkatëse për gabimet që bëhen ka ndikimin e vet. Do doja para jush që të sjell një konstatim brilant të sahabiut të nderuar, Othmanit, Allahu qoftë i kënaqur me të, i cili ka thënë: Allahu nëpërmjet ligjit frenon një të keqe më shumë se që e frenon nëpërmjet Kur'anit. Pra, ndonjëherë ato këshillat që ne i japim, përkujtimi për pasojat në botën tjetër të një mëkati, mund të mos kenë efektin e duhur, ngase disa njerëz kanë ndërgjegje të prishur. Prandaj në rastet e këtilla, kur fjala, kur këshilla nuk kanë dobi, atëherë ajo që neve na mbetet është që të strehohemi tek ligji, t'i drejtohemi ligjit ngase në aplikimin e ligjit ka jetë. Në aplikimin e ligjit bëhet frenimi i i mëkatarëve. Ta zëmë, Nëse për vrasjen e qëllimshme është ndëshkimi vrasja që kryhet vetëm nga ana e shtetit dhe këtu do doja që ta përsëris para jush të nderuar vëllezër dhe motra se i vetmi që ka të drejtën e ekzekutimit të kodeve penale është shteti. jo individët. Prandaj kur ne i kujtojmë për shembull. Ato ndëshkimet që mund të jenë për gabime, për shkelje të caktuara, atëherë ato neve na frenojnë nga nga e keqja. Dhe këtë e ka thënë pikërisht edhe Ibn Kajimi, Allahu e mëshiroftë, i cili ka thënë kësisoj. Në qoftë se përkujtimi i pasojave të mëkateve në botën tjetër nuk të zbraps nga mëkatet dhe nuk lë ndikim në zemrën tënde, atëherë përkujtoji dënimet që Zoti dhe i Dërguari i Tij i kanë caktuar për mëkatet në këtë botë. Pra, përkujtoje burgun, ku mund që të privohesh nga liria, ku mund që të qëndrosh tërë jetën tënde deri në vdekje, dhe sigurisht se kjo do të ndalojë nga e keqja. Të nderuar vëllezër, Para se të ndahemi, do dojmë që t'ju kujtojmë se ne nëpërmjet kësaj këshille të bukur dhe të çmuar të Hakim Tirmidhiut, arritëm që të evidentojmë 5 kategori të shoqërisë, të cilat kanë nevojë të madhe për ndryshim dhe 5 mënyra se si ndodh ndryshimi. Fëmijët ndryshojnë duke i edukuar në mektep, Të rinjtë ndryshojnë duke i edukuar me dije, të vjetrit në xhami, gratë duke qëndruar në shtëpi dhe keqbërësit duke marrë ndëshkimin përkatës. Allahun e lusim që Allahu të na udhëzojë në rrugën e drejtë, Allahu të na bëjë prej atyre që janë të edukuar, prej atyre që nuk i ndahen rrugës së Tij dhe deri në takimin tonë të radhës, Allahun e lusim që neve dhe juve të na ketë nën mbrojtjen e Tij. Wassalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.